Jo rastësisht Aleksandër Dugin, po ka lëviz në gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe ka gjithë re, edhe në Maqedoni, ka kriju një parti këtu me orientim programuar pro-rus. Shtu që ne kemi mbështet dhe mbështesim luftën për liri të kombit Ukrainës. Ukraina po lufton për mbijetes. Ukraina po bën një luft për balë një superfuqie. Dhe ne jemi shumë të sigur që Ukraina do fitoj. Por, Rusia nuk do jetë perandori, por do jetë Rusia. Pa Ukraina. Dhe sigurisht shembullin e Ukrainës do i ndjekim edhe shtetet e tjera për të mvetsu, për të qenë pavarur dhe me dignitet në vendet e tyre.